Dhe do të mbetemi përsëri tek fëmijët, sepse ata janë shqetësimi i të gjithëve, por kësaj radhe do të ndalemi tek ato që merren dhe harxhojnë më shumë kohë me rritjen e këtyre fëmijëve. Dhe që t'ju them të drejtën nuk janë fare për t'u patur zili. Të paktën ato të dyja që na vijnë neve këtu. Dy edukatoret. I dëgjojmë tani. Mbaroi matura në këtë verë u rrita, mbaroi fizika dhe matematika, hej, fike, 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 ueu, e po fike me fike, fike, ku më vete ti mua që më pi duhan mes kopshit me? E sonte do të pi, do të pi e do të ndalem, bjeri maestro ti, bjeri se në këmbë po rri, ne? Ueu. Po budalla ç'ke ti? Se? Po pse me çu për kopshti këtu, bar kafe dridhe ta dredhi me dore? Hm. Po jam e stresuar more bir njeriu. Si? Kam nevojë për nikotin panda. He. Pse nuk më del mua ky stallunga e tymit tamam si elefant? Po si? Tafilit te lagja ime i del fiks. Shiko, dëgjo këtu Luze, boll të kam dëgjuar, që këtej e tutje do vendosen rregulla në këtë kopsht, se m'i bërë si gjellë me çomlek. Po pra, mirë e ka ajo shprehja e urtë, qeveria me tjegulla, kopshti me rregulla. Ueu, po me rregulla po si? Po rregullat e kopshtit janë si perdet e shtëpisë me, Po i ke transparente, t'i shikon të tëra komshiu. Hm. Mirë e kam unë more bir njeriu, që rri lisho fare, transparent. She. Po. Hm. Përveç rregullave të forta do të vëmë edhe disa tabela more bir njeriu, si ruhu nga vinçi, mos blloko parkingun dhe ruhu nga kova. Po si? Po se jemi në kantier ndërtimi ne këtu. Po jemi në kopësht me jemi në kopësht. Do vendosim rregulla për kopësht. Ja dëgjo motrën ti. Rregulli numër një. Të dashur fëmijë, lani dhemkat me furçë në mëngjes edhe në darkë. Pastaj, kur të mbaroni, fusni nga një çimçakez kundër kariesit, ha! Dhe përpara se të flini, hiqeni atë çimçakizin, ngjiteni në mur dhe në mëngjes futeni prapë në gojë. Shi! Shi! Po Po ç'i ke ti këto që u mëson fëmijëve me? Gjithashtu, kur të ngriheni në mëngjes, duhet të krini floqkat, të lani dhemkat, syçkat, fytyrën, he! Mos harroni rroçat e lalës, depilim, maskelim, ngjitje mjekre, vënie dhëmbësh, shkulje flokësh. Ua, ç'mu kujtua ai parukieri te lagja more bir njeriu! Shife si m'i ka bërë flokët, si Jack Norris! Po budalla ç'ke ti me. Jo, me të ka bërë fiks si Çiljeta kësaj radhe. Po me po. Shi. Të hengërt, kur më trullose mendjen. Gjithashtu, t'u beftë edukatorja, duhet të mbani higjienë personale kur të veni në tualet. He. Po pse re ka gjati more bir njeriu? Dhe? Pse nuk ju thua aty? Shtrëngohuni me edukatë dhe lirohuni sa të keni qejf? Si që mëson fëmijëve, po në vend që t'japin cik shembull, a t'i mësosh, a t'i edukosh, e t'i thuash të kenë cik dashuri me njëri tjetrin, të duan shokun edhe shoqen, e ta bëjnë xhan xhan, he! Po pra si mami dhe babi shoqet e punës. Se kështu fillon panda, e të prek një çik këtu po se pate problem, të ta zgjas pak dorën këtu poshtë të kam si motër, Dhe hapet seriali Love Story. Uau, si. Po këto u mëson fëmijëve në kopësht me. Po në vend që t'u tregosh një cik kujdes, si të luajnë, mos luajnë me shkrepset, mos presin çakmaqet, mos luajnë me zjarrin, he! Mos luaj me zjarr, se do t'i gjesh vetë, të dukem si peshk, por nuk bie në grep. Si. Po. Kemi edhe disa rregulla të tjera. Po si? E pra, rregulla shumë të forta që do t'jua them unë moror çat e lalës. Vini re, vini re. Një, kush kapet te dritarja le të hidhet vetë më mirë. Dy, Ndalohet kumari. Kush luan bixhoz ka 20000 lekë gjobë ose ngjitje me mastic pas murit. Lejohet vetëm kazinoja. Po si? Dhe rregulli kryesor, kush kapet në tualet duke bërë çiçin, do të shpjegohet ai ligji sipas nenit 345 të Kodit Penal. Atë që prodhon, merre me vete. Pika! Ë. E po ku më more mendje me këto që u mëson fëmijëve? Po mësoju me një gjë që t'ju hapësh mendjen, që t'u shtosh një çik horizontin, ndonjë gjëegjëzë, ha? U, gjëegjëza! Do t'i themi një nga ato që të zhvilloj pak trurin, panda se ka plloqe e nga truri. Fillon me P, mbaron me A, gruaja përpara e ka. Kush është more bir njeriu? Ne? Me P edhe me A. Po. Portokallia, portokallia. Po jo me portokallia, vetëm aty të rri mendja ty te portokallia. Fillon me P, mbaron me A. Gruaja përpara e ka, po është përparësja more bir njeriu, përparësja. Hajt trash. E Luze, po qysh më vajti mendja mua një cikë ne përparësja me? Ku të vete në erë ty mendja? E pa kur u bëre ti të na vësh rregulla, që s'ke rregulluar akoma veten tënde, mos bifsh më mirë nga na Ti mos bifsh, ti nga ti e dreqit. Ha ty kështu ta them. Dëgjoni këtu, rroçat e Lalës, rregulli kryesor. Ai që vjen orar në kopësht do dënohet tek cepi i kopshtit me një këmbë, duke kënduar tek ura Shijakut mblodha ca gorica. Edhe hajde, ripoj ma mbajti.